në lidhje direkte nga Prishtina për ta diskutuar këtë çështje, pra dimensionin rus në politikën e dhe peshën e tij në politikën e Ballkanit, un kam kënaqësinë që të kem për herë të parë në Euronews Albania apo më saktë në Balkan Talks zotin Lutfi Bilalli, i cili është ish diplomat dhe autor i disa librave për sa që analizojnë qasjen ruse në gjeopolitikën europiane, qoftë në rajonin e Evropës Lindore, por edhe më gjerë në kontinentin ton dhe në rajonin ton. Zoti Bilalli, të falenderoj që gjete kohë për të na u bashkuar. Faleminderit edhe nga ju dhe përshëndetje për gjithë të pranishëm. Zoti Bilalli, me ju doja të isha më konkret. Si e pat dhe si e vlerësoni ju vizitën e fundit të Aleksandr Vulinit, zëvendës kryeministrit të Republikës së Serbisë në Moskë? Ai atje takoi presidentin Putin dhe kur takon presidentin Putin ka takuar të gjithë shefat e tjerë të zbulimeve dhe kundër zbulimeve. Si e vlerësoni ju këtë fakt? Pra këtë vizit të ti, të një personaliteti të rëndësishëm të jetës politike të Serbisë? Sigurisht që vizita e zëvendës kryeministit serb Vulin në forumin Vladivostokut, forumin ekonomik, me Vladimir Putinin ka treguar se më të vërtet Serbia dhe interesat e politike serbe janë të lidhura ngushtë me Federatën Ruse. Mund të them që takimi i tillë dhe deklarimet e Vulinit si një krah, mund të them i lidhur ekskluziv me interesat dhe me shërbimet ruse, tregon që Serbia në momentet e saj, në gjithë historinë e saj si shtet, aliancën me Rusinë e ka prioritet të parë. E gjitha kjo të regon që Serbia do thotë përmes këti forumi dhe takimit me Putinin ka bërë, mund të them, një kërkes e cila mund të jetë në aspektin ekonomik, mund të jetë në aspektin e dhënjes e informacioneve, mund të jetë edhe domenit që lidhjet e tyre edhe ai shpreh hapur që Serbia nuk do të pranon që të jetë pjesë e NATO-s dhe dë në aspektin ushtarak do të ruaj neutralitetin. Por e gjitha kjo të regon që Vulini në qeverinë e Serbisë në man krahun dhe mund shife tash në takimin e BRICS-it që do të bëhet në Kazan, se ju ka bën iftes Rusis, kupto, ufani, Serbis, po. Por a do të shkojnë përfaqësuesit serb, si që djetë Aleksandr Vučić ka deklaruar që dhere me 15 tëtor do të jep një përgjigje, mirë po kjo është taktikisht një loje ti e cila në aspektin e politikës serbe, përmes dy karriga, apo mundëm të them edhe një falloj trilaterales në aspektin asaj që lidhet Kinë, Rusi dhe Perëndim. Tash Vučićit të nëtonë që të jetë një djalosh i zhuar dhe të kërkoj për krajën e thojza, kërkoj për krajën e Perëndimit dhe me siguri mund të them që në disa aspekte ka rrit për shkak se Perëndimi dëshiron që Serbin mos ta lejojnë në influencën ruse dhe mund të them edhe paraforsi i parë sharoj shumë mirë që historikisht do thotë Serbia që nga luftat ruso-osmane dhe do thotë para kongresit të Berlinit ka marrë përsi për që të jetë roja e ortodoksve, u falje slave ortodoks në të krishterët ortodoks në Balkan, po. Dhe deri diku mund të thua që po më lejo vetëm të thëmë katër shtyllat të cilat Rusia ka interesa në Balkan. Ajo është e para veto që e përdorë në këshillën e sigurimit, po. Do thot në aspektin në barandë ndërkomtare, do thot i luni rol të ojë, për interesat e veta dhe në këtë rastet dhe për interesat e Serbis, bili kjo u pa dhe me paracitjen e planit gjithë përfshesht e matë jatisarit para shpallës e pavarësis e Kosovës, kur do thot këj planu refuzun që në sigurim për shkak të vetës ruse dhe neutralitetit kines. E dyta është janë interesat historike dhe kulturore, që është, si që tam, një mbrojtës, shprej një solidaritet, i panslavizmit. Slavët ortodoks të Balkan, po i panslavizmit, apo ma bukur si peqë unë ju. E treta është burimet e energjis, gazi rus,
që të thotë ka një ndikim të madh, sepse në Ballkan Serbia të thotë ka edhe renovimin e kontratës tash. Po, do ta diskutojmë pak më vonë. Po, dhe pika e katërt është bashkëpunimi i ngushtë i Serbisë me Republikën e Serbisë në aspektin e bashkëpunimit ushtarak dhe këtu s'duhet harruar edhe inteligjencën, kuptohet para sigurisht, çështjet e sigurisë. Në para invazionit rus në Ukrainë, Vučić personalisht ka pritur shefin e SVR-it, shërbimit të jashtëm të inteligjencës ruse, dhe ka pas plan prapë për shkak sankcioneve dhe të bllokadave që janë bënë në aspektin e komunikacionit ajror. Do thotë kanë aranzhuar edhe takime të tjera. Mirë, po kjo nuk do thotë sepse Vulini e luni rol të rëndësishëm. Po, të falenderoj zoti Vilalli.